Edhe një lajmë për fund, Kryeministri Kosovës Albin Kurti ju ka konfirmuar drejtuosi të i bius në Elkurën se qeveria që drejton është e gatshme të adoptoj mënyrën më të mirë për finansimin e Radio Televizionit e Kosovës Shërbimi televiziv, publiki pavarur, bazuar në shëmbujt dhe praktikat më të mira ndërkomtare, ishte teme atakimit virtual me Skryeministrit të Republikës e Kosovës Albin Kurti dhe Ministrit të Financave, Punës dhe Transfereve Hekuran Murati me Drejtorin e Përgjithshëm të Unionit Evropian të Transmetuazve Noel Kurën. Kryeministri Kurti teksoj gati shmerin dhe përkushtimin e qeveris për të adoptuar mënyrat më të mira të financimit të radio-televizionit e Kosovës si parimeve të këshillit e Evropës dhe Unionit Evropian të transmituazve publik, thuhet në komunikat. Në këtë takim u bisedua për disa nga vështërësit me të cilat balapaqohet transmituazve publik i Kosovës, të cilat janë nënvizuar edhe në raportin e progresit të bashkimit Evropian. Qeveria riteksoj për krahjen për parimit, parimet udheqesve të IBU-s për televizionet publike dhe deklaratën e këshillit e Evropës mbi financimin e televizioneve publike, duku për në financim të qëndruashem dhe adekuat të justifikuashem dhe transparent ndaj publikut.